Edhe këtë verë në sheshin Filipi II po shëtisin komit partizan dhe ushtar antik si pjesë e gardës turistike që mbahet për të katërtën vit radhazi. Simona Gosheva e veshur si Maqedonase antike thotë se turistët më së shumti inspirohen për kalan dhe muzeet e qytetit. Ajo shton se turistët dëshirojnë të fotografohen me gardën turistike, po për historinë nuk shpjegojnë ata, por persona që ju thëheqin turistët. Sincerisht, kur ka turist, shikojmë të gjim dhe një hije, ku shatërbanat janë të lëshkuara që ndrojmë prej tyre, që të freskojmë dhe vazhdimisht pijmë ujë. Shikojmë si të gjindemi, të tjerët kanë edhe kapela, partizanët dhe komitet e kanë më leht, por edhe ne e kemi mirë. Aktivisti qytetar Nikola Naumovski thotë se garda turistike në fakt është garda e rrejshme, që është vazhdimi, si që thotë ai, projektit Kiq Shkupi 2014. Ai konsideron se këtë që e ka bërë qyteti i Shkupit është e turpshme, sepse me uniformat të këtila ushtarët ka në jetë urmaleve, ndërsa fëmijët i nxjerrin në temperaturat të larta. Nuk ka kurfar vlere, sepse së pari thjesht zot historia, gjithë që uniformat që i mbajnë i bën qesharake. Gjithashtu historia thjesht zot edhe me faktin se ushtarët antik apo partizanat dhe kometët nuk kanë luftuar që epokat e ndryshme historike të paraqiten në këtë mënyrë. Projekti Garda Turistike për herë të parë u realizua në vitin 2012 në organizim të Biros për Turizm dhe Informacion të Qytetit të Shkupit, në bashkëpunim me Qendrën Kulturore Karposh. Gardistët paguajnë çdo muaj nga buxheti i Qytetit të Shkupit. Siç thonë ata vet, paga e tyre është pak më e lartë se paga minimale në vend. Televizioni 21 i pyeti personat përgjegjës në Qytetin e Shkupit për atë se sa kushton garda turistike, por përgjigje konkrete nuk morëm. Në këtë projekt punojnë 10 artërinj, edhe me atë me ndërime prej orës 9 deri në orën 11.